Partia Republikane deklaron angazhimin e vendosur saj për të kontribuar në reformën e drejtësi. Në këtë kuadër, ne shprejmë mirënjohjen e thellë dhe falënderimet tona për punën këmbëngulëse të faktorit ndërkombëtar dhe veçanërisht të ambasadorit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Liu dhe ambasadores të Komisionit Europian Lautin për mbështetjen e vazhdueshme të procesit të reformës në drejtësi. Partia Republikane mbetet thellësisht e shqetësuar mbi ecurinë e drejtanishme të procesit, i cili është i kërcënuar nga përpjekjet e mazhorancës për të eliminuar konsensusin dhe rolin e opozitës parlamentare në këtë proces. Për ne, ndryshimet kushtetuese të propozuara nga mazhoranca dhe që mbrohen me vendosmëri prej saj, synojnë në krijimin e një skeme të qartë për të siguruar kontrollin politik të mazhorancës mbi sistemin e drejtësisë. Në këto rrethana, Partia Republikane si faktor i përfaqësuar në Komisionin e Posaçëm Parlamentar për Reformën e Drejtësi, si dhe në grupin e ekspertëve të nivelit të lartë, përfaqësues të opozitës parlamentare, deklaron me vendosmëri se do të ndërmarr të gjitha përgjegjësitë e saj politike për të kundërshtuar dhe bërë të pamundur çdo përpjekje të mazhorancës që synon të asgjësoj pushtetin e drejtësisë në vendin tonë. Mendojmë se një nga masat mbrojtëse përkundrejt synimit të kapjes politike drejtësisë është vendosje kriterit të një shumicë të cilësuar parlamentare për jo më pak se 94 vota për rastet e emrimeve apo shkarkimeve të antarëve të organeve apo institucioneve kushtetuese. Në funksion të qëllimit për kapjen e drejtësisë, mazhoranca në kundërshtim me opinionin e fundit Komisionit Venecias këmbëngul që shkarkimet apo emërimet e antarëve si të gjykatës kushtetuese, gjykatës së lartë, këshillit të lartë gjyqësor, prokurorit të përgjithshëm e tjerë të bëhen me 84 vota. Po të mbajmë në konsiderat faktin se mazhoranca krijuar pas blerjes së deputetëve të 23 qeshorit ka një numër mbi 85 deputet, sigurisht që shumica e cilësuar prej 84 votash që kërkon mazhoranca nuk shpreh qasjen drejt bashkëpunimit konsensual me opozitën, por përkundrazi synon në asgjësimin e rolit të saj. Ky qëndrim i mazhorancës është vazhdimi një kronike të paralajmëruar që në nishën e procesit reformës, i cili filloi me përjashtimin e opozitës nga përfaqësimi në grupet e punës me ekspertë të saj. Në këtë rast mazhoranca për të shmangur konsensin aktivizoi një skemë të studiuar sipas së cilës grupet e punës duhet të përbëhen nga ekspertë të pavarur. Përfshirja sot e ekspertëve të ashtëquajtur të pavarur në debatin dhe negocimin për t'i dhënë zgjidhje një problemi thellësisht politik, si ai i miratimit të emrimeve për shkarkimin 84 vota, komprometoi publikisht statusin e tyre si të pavarur. Me çfarë tagri ekspertët përfshihen dhe insistojnë për mekanizmat e vendimarrjes, të cilat janë instrumenta politik dhe garantues të besimit ndërmjet palëve? Në këto rrethana, Partia Republikane deklaron me bindje që për të realizuar me sukses procesin e reformës, kërkohet sa më shpejt jetësimi një marrëveshje politike pozit-opozit për të hartuar, miratuar dhe implementuar reformën e drejtësi mbi bazën e një bashkëpunimi sa më të gjerë konsensual dhe pjesëmarrjes substanciale të opozitës në këtë proces. Po, patjetër.